Kërkova eliminimin e menjëhershëm të taksës qarkullimit me vlerë 240 lekë që njihet nga popullu si taksa Rama. Si fillim dhe konsiderimin e lehtësimit të përkohshëm të disa prej taksave tjera si aksizës karburantit apo taksave tjera mbi naftën. Kërkova po kështu rikonsiderimin e paketës tonë për të vëzhën 6% për ushqimet duke qenë që çmimi i naftës nuk ka të bëjë vetëm me ata që kanë automjete apo varen nga automjetet, po ka të bëjë me gjithçka që varet nga transporti, pra me gjithçka që ka të bëjë me bukën e përditshme dhe me shërbimet ndaj qytetarëve. Duke ardhur këtu, dëgjova si ju, si qytetarët, prononcimin e kryetarit Basha për sa i përket çmimeve të naftës. Tani kjo është një ironi e madhe, për shkak se unë besoj që të gjithë bashkë duhet jemi për të mos bërë më këshilltarin e qeverisë. Nuk mund të dalë kryetari i opozitës dhe ta reduktoj Partinë Demokratike duke i këshilluar qeverisë se si të marrë nga këtej dhe të vendosë andej, se si të marrë nga taksat tu dhe t'ja çoj atyre atje. Ne nuk këshillojmë qeverinë, ne duhet bëjmë opozitarizëm. Po. Po dhe rëkoj, pashë me tje për një zhjire për gjithë demokratët duhet të bashkojnë për një vishë. Do zhjire të regonë që ne humim për tjenë për qarë dhe do të kalojmë për te që falë logje për të rritë për bashku demokratët. A do t'i bashkojnë i Berishës se ta i ka një ftesë për deputetët tani, që dalin kundër bashkës? Nuk ka lidhe, tani një papi para është bashkimin demokratët që duhet tjetë për te qatë loj kushti dhe qatë loj gjeje për gjithë në deputetët.